Në tokat tona, kaq. Dhe ne nuk i lëshojmë ato toka. Nuk i lëshojmë dhe nuk i lëshojmë. Kështu që më mirë mos na çojnë në probleme ashtu, se nuk e di si do përfundoj deri në fund. Nuk duam që të acarohemi, se s'kemi nevojë të acarohemi, por thjesht duam tokat tona dhe kaq. S'ka më shumë. Kjo i bie që vdes se dua unë, po jo, vëlla dashur, nuk kam se vdes se do ti. Unë dua thjesht vendin tim, atë që ma ke dhënë, tu e 30 vjet. Unë i paguaj taksat rregullisht. Aktualisht në vazhdim të korrupsion. Do të shikoj një prej të tillë të mos ka drejtë për punë. Pra, sa drejt shteti është ky? Që ne tani kalon vende dhe të pa. Ai ka skallën e tij, ju e mbylli me grurë, me jonë, Në fakt keni nevojë.